Projektligji për transmetimet digjitale shkakton diskutime mes opozitës dhe mazhorancës. Kryetarja e Komisionit për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik, Valentina Leskaj, u shpreh se kërkesa për shtyrjen e miratimit të këtij projektligji nuk është e arsyeshme. Leskaj deklaroi se qendrimi i mazhorancës është kreti ndryshëm nga kërkesat e mëparshme. Miq bas, po të gjitha argumentatuaja që këto nuk kanë lidhje me njëra tjetër, madje kemi thënë që punë madhe së strategji bëhen, nuk ka lidhje strategjia me ligjin, prandaj ne duhet ta kalojmë ligjin. Të shihemi përpara një situatë të re, që ligji ka kaluar në gjitha fazat dhe këtu thuhet që jo po do presim strategjin e digitalizimit. Mua nuk më duket serioze që ne kemi një ndryshim të tillë, domethënë në qendrim një argument që besoj e kemi rrëzuar vetë për ta shkruar ligjin. Ndërkohë që Mark Marku, nënkryetari i Komisionit të Medias, e shpjegoi qëndrimin kundër miratimit të projektligjit me arsyetimin e një cilësie më të mirë. Nuk mendoj se 2 javë, ose 3 javë, ose 1 muaj pritje që ndikon në përmirësimin e projektligjit të si do të na ndikojë ne që të bëjmë diçka shpejt e shpejt apo që të kalojmë një sapo ne të kalojmë projektligjin, të kalojmë strategjia. Nuk ka sens logjik. Kjo që themun nuk ka sens logjik. Para pak kohësh, para Komisionit të Medias, se grupet e interesit kanë bërë propozimet e tyre se e përket këtij ligji.